Kombëtarja U21 në 6 shtator do të luajë ndeshjen me Çekin e vlefshme për kualifikueset e Euro 2023 të kësaj grupmoshe. Trajneri Alban Bushi ka publikuar listën e 22 futbollistëve të grumbulluar për këtë sfidë, dhe në të janë përfshirë lojtarët që ishin thirrur në skuadër edhe për sfidën në transfert me Andorën, të fituar nga Kuqezin e Vegjël me rezultatin 3-0. Në listën e përpiluar nga Alban Bushi bie në sy fakti që 9 nga futbollistët e grumbulluar aktivizojnë në kategorinë superiore, ndërsa pjesa tjetër aktivizojnë në kampionate jashtë vendit. Mes lojtarëve të përzgjedhur nga Alban Bushi janë edhe Cristian Aslani i Empolit, Anis Mehmeti i Wycombe, Armando Dobra i Ipswich, Angelo Ndrecka i Lazios apo Bernard Karica i Rijekës. Po kështu është thirrur në kombëtaren shqiptare të 21 vjeçareve edhe Dijar Nikçi, që është vetëm 17 vjeç. Kombëtaria shqiptare U21 do të nisë grumbullimin ditën e diel në 29 gusht në Elbasan, ndërsa në 4 shtator do të udhëtojë drejt Çekis për këtë sfidë të rëndësishme të kualifikueseve. Skuadra e shpresave do të luajë dy ndeshje në tetor, atë me Andorën në 7 tetor dhe Slovenin në 11 tetor. Në muajin nëntor shpresa do të luajnë me Slovenin dhe Kosovën, dhe këto do jenë dy ndeshjet e fundit të saj për vitin 2021. Më pas, Kuqezin e Vegjël do të zbresin në fushën e lojës në mars të 2022-shit për përballjen me Çekin dhe Anglinë, dhe në qershor ku do të luajnë dy sfidat e fundit të kualifikueseve, pikërisht me Anglinë në transfer dhe Kosovën në shtëpi.